Do të flasim tani për zgjedhjet në Malin e Zi, do të jemi në një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Faik Nika nga Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Mal të Zi. Përshëndetje zoti Nika. Përshëndetje. Kënaqësit ju kemi drejtë për drejtë, si po vjon procesi i votimit deri në këto momente? A ka pasur incidente të raportuara? Deri tani duket se gjithçka po shkon në rregull dhe pa probleme dhe pa incidente, domethënë po përcjellim procesin me vëmendje. Nuk është se ka të raportuar incidente ose problematik në zhvillimin e votimeve deri në këto momente. Pjesëmarrja është, siç duket deri në këto momente, është në nivele mesatare, do të thënë nuk ka ndonjë ndryshim. Mirë po, pritshmëritë janë që dalja e përgjithshme në nivel të Malit të Zi të jetë më e lartë këtë herë. E qartë, nga ana tjetër, duke krahasuar edhe me zgjedhjet e vitit 2016, çfarë prisni ndryshe ju nga përfundimi i procesit të ditës së sotme, qoftë për renditjen e partive, por edhe për listën shqiptare? Sigurisht, ne presim më të mirën për listën shqiptare që të dalë me dy mandate, domethënë jemi të bindur se të dalë me dy mandate, ndërsa besojmë se procesi do të shkojë absolutisht i qetë, ndryshe nga viti 2016 kur kishte edhe incidente dhe siç e dini, pastaj u bë edhe një histori e implikimeve të jashtme këtu për prishjen e procesit zgjedhor në Maltë dhe dëmtimin e vullnetit të popullit. Besoj e keni ndjekur nga afër edhe të gjithë diskutimin dhe vendosjen nga ana e listës shqiptare në dy koalicione të ndryshme. Si ka ndikuar përgjatë fushatës elektorale kjo ndarje përsëri e listës shqiptare? Si mendoni? Me gjithë vullnetit dhe përpjekjet të vazhdueshme, domethënë kohë më parë, shumë kohë më parë para një viti për që shqiptarët këtë herë të dalin me një listë vetme, ajo nuk u arrit. Tani më kemi dy lista që garojnë Partitë Shqiptare, domethënë dy koalicione. Dhe ne presim, deri tani fushata ka shkuar qetë nga të dyja palët, nuk ka pas konfrontime dhe akuza të mëdha përveç ndoshta në rrjetet sociale, por kështu nuk ka pas ndonjë incident dhe fërkime mes subjekteve shqiptare. Në përgjithësi ka shkuar qetë dhe shumë në rregull, bile shumë edhe drejtues të këtyre koalicioneve që janë bartës të listave kanë bërë apel që sigurisht fillimisht të votohet subjekti ku ato bëjnë pjesë, por në qoftë se jo, shqiptarët të votojnë njërin nga dy bloqet shqiptare e jo partitë qytetare maleze. Nëse do t'i referoheshin precedentit të vitit 2016, kur kandidatët nga listat shqiptare u paraqitën në zgjedhje me tre lista të ndryshme dhe përfundimisht morën vetëm një mandat në parlamentin e 2016-s të Malit të Zi. Duke parë këtë precedent, në 2020-ën janë kandidatët shqiptarë të ndarë në dy koalicione që garojnë në këto zgjedhje. Mendoni se do të kenë mundësi të marrin dy mandate siç pretendojnë dhe kanë paralajmëruar, sa e vështirë do të jetë? Shanset janë reale që të fitohen dy mandate kësaj radhe. Tani çështja është a do të fitojë njëra listë dy mandate dhe tjetra nuk do të fitojë apo do të fitojnë të dyja nga një? Apo mund ndodhë skenari më pozitiv dhe më optimist për shqiptarët në Maltë të Zi që njëra të ketë dy dhe njëra një mandat? Kjo do të ishte me optimiste që të dalim në përgjithësi me tre mandate nga listat shqiptare. Do më thënë, këto tre skenari janë për momentin që po i mendoj. Cilat janë disa nga pikat më të forta që kanë në listat shqiptare, do shta krasuar me 2016-ën, dhe që sjellin për balë qytetarve shqiptarët Malit të Zi dhe japin ofertën e tyre për t'i votuar. Ka një ndryshim të strategjisë apo politika të cilat mund të ndimojnë për të drejtat e shqiptarëve të Malit të Zi dhe rritjen e prezencës së tyre? Ndryshe nga viti 2016, tani më si thash, nga tre kemi dy kolona dhe domethënë fokusi i votës shqiptare do të jetë drejt tyre dy kolonave. Subjektet shqiptare janë paraqitur me programe konkrete dhe nëse e do puna dhe fati këtë radhë që shqiptarët të jenë faktor në qeverisjen e ardhshme në Maltë të Zi, sepse siç e dini këtu shumica thjesht është me 41 deputet dhe kështu që ka raste edhe në të kaluren ka pas shumë raste ku shumica parlamentare është mbarur nga 2 ose 3 deputet. Kështu që në qoftë se këtë herë i takon që shqiptarët të kenë çelësin e qeverisë së ardhshme, atëherë mund bëhet shumë çka për shqiptarët në përgjithësi, pasi që me formimin e qeverisë do të kurzohen edhe investimet në trevat ku jetojnë shqiptarët, edhe përmirësimi në aspektin e arsimit shqip në Maltë të Zi, përfaqësimi proporcional në institucionet publike e shqiptarëve që është në nivelin e prit që shqiptarët duan të kenë.
dhe shumë çështje me të cilët ballafaqohen shqiptarët sot në Maltezi. Cilat janë zonat që prisin surpriza për ndryshimin ndoshta të pjesëmarrjes në votime, por edhe të vullnetit të qytetarëve për cilën parti mbështesin? Tani, siç e dini, domethënë këtu është një numër i shqiptarëve në Maltezi të cilët votojnë partitë qytetare, domethënë partitë ku bëjnë pjesë gjitha komunitetet ose drejtohen kryesisht partitë malazeze janë ato ku bëjnë pjesë edhe shqiptarët dhe votojnë drejt për drejt. Mirpo ne presim që ky numër i shqiptarëve që votojnë partitë qytetare mos të jetë shumë i lartë dhe kryesisht të fokusohen votat të listat shqiptare, të cilat do të qofin nga ato. Ne që prishmerit janë që lista shqiptare të ketë numër më të madh të votave dhe pret dy mandate, ndërsa koalicioni shqiptar pret një mandat. Kështu që këto janë prishmeritë të dy subjekteve, të dy kolonave. Nga ana tjetër, a mendoni se zoti Gjykanoviç do të marrë një tjetër mandat? Sondazhet paraprake e qesin në pozitat të mira, por jo të bindse, kështu që edhe ajo çështje është në dilemë dhe për atë ka pasur një mobilizim të gjithë anshëm që duhet të votohet, do më thënë, thirje nga jashtë dhe mbrenda që duhet të ruhet shtetësia Maltezi, sepse këtu është paraqitur, a thuse vetëm partia ose subjekti Gjykanoviçit është garant për pavarësinë dhe vazhdimin e rrugës euroatlantike të Maltezi. Kështu që ende nuk dihet, mund të ketë surpriza, po ne jemi të bindur se përsa i përket votës dhe deputetëve shqiptarë që do dalin nesër nga këto, ato do t'jenë pro asaj qeverie që garanton në proceset dhe integrimet në Evropë të Malit të Zi. Nga ana tjetër, dua t'ju pyes edhe për përfshirje në përmjet deklaratave publike të palës shqiptarë, të zyrtarëve shqiptarë, brenda Shqipërisë, por edhe në Kosovë, të cilët kanë bërë thirrje për pjesëmarrje masive për të mbështetur listat shqiptare në këto zgjedhje të Malit të Zi. Ka pasur gjithashtu nga ana tjetër edhe dy urime, nëse mund t'i quajmë, nga zoti Rama, i cili fillimisht ka mbështetur zotin Gjykanoviç dhe më pas listën shqiptare me Nik Gjeloshaj. Si mendoni, ka sjell përçarje mëtej qëndrimi edhe i kryeministrit shqiptar teksa dim edhe përfshirjen e ministrisë jashtme për në negociata që lista shqiptare në Maltezi të dilte vetëm me kandidatë të Përbashkët dhe jo e Përçar? Ato janë sqaruar tani me, domethënë, në media të ndryshme dhe nga vetë protagonistët e kësaj. Ministria jashtme, domethënë, ka bërë përpjekje të vazhdueshme që thash që para një viti që shqiptarët në Maltezi këtë radhë të dalin me një listë ku ne pretendonim tre deputet dhe tre deputet sigurisht që ishim të bindur se mund të jenë çelësi i qeverisë jashtme. Kjo nuk u arrit dhe sigurisht ato që e kanë prish ose që nuk i kanë qëndruar kësaj këtij projekti, pastaj ka arritë si përfundim tani në jemi në dy lista, mos e zgjasmë shumë dhe dihen në qendrimet. Sa i përket deklarateve të kryeministrit të Shqipërisë, ai deklaratë në gjuhën angleze kryesisht edhe një përshëndetje në gjuhën malazeze, ai është drejtu, ne besojmë ashtu, është drejtu komunitetit jo shqiptar, por ju është drejtu, domethënë, malazezëve, serbëve, bosnjakëve dhe komuniteteve tjera që janë këtu në Maltezi. Ndërsa mesazhi i ditës më pasme në gjuhën shqipe ishte thirrje për të votuar listat shqiptare, domethënë e kaq sa i përket kësaj. Duke krahasuar edhe nga zgjedhjet e vitit 2016, si ka ndryshuar situata për shqiptarët në Malin e Zi? Ka pasur përmirësim për të drejtat e tyre apo ngritjen e institucioneve në zonat që janë me shumicë shqiptare? Kemi dy arritje më rëndësi, domethënë dy ose tre arritje të rëndësishme sa i përket të drejtave të shqiptarëve në Maltezi, pastaj sa i përket investimeve dhe projekteve infrastrukturore është çështje tjetër, po besoj se arritjet më të rëndësishme janë ligji për pakicat kombëtare ku ju mundson shqiptarëve në të gjitha ato vendbanime dhe komuna ku janë mbi 5% të përdorin gjuhën shqipe edhe në institucionet publike. Arritja tjetër ishte ligji për përdorimin e lirë të simboleve kombëtare, që do të thotë flamurit, himnit dhe stemës kombëtare. Dhe arritja më e rëndësishme, ndoshta edhe kërkesa më jetëgjate e shqiptarëve në Maltezi, ishte komuna e Tuzit si komunë e pamvarur e barabartë me komunat tjera në Maltezi. Dhe kjo arrit falë e bashkëpunimit të vitit 2016 dhe kontratës për bashkëqeverisje me partinë Gjykanoviçit të koalicionit shqiptar që atëherë përfaqësohej me një deputet, po ashtu kemi mbajtur edhe pozicionin e nën kryetarit të parlamentit të Malit të Zi, që domethënë është një pas shumë respektabil për shqiptarët si pakicë këtu. Pastaj kemi pas dhe ministrin për të drejtat e njerëzit dhe pakicave dhe shumë resorë të tjera, domethënë sa i përket kësaj çështje. Po ashtu janë nisur disa projekte infrastrukturore sa i përket rrugëve që janë shumë rëndësishme, siç është ajo Dinosh, Grabom me Icemit ku e lidh me pjesën e Shqipërisë në Grabom, pastaj për të dalë në Tamar dhe për të vazhduar për plavë dhe guci.
Nga ana tjetër, qeveria e ardhshme, e cila do të jetë sfida që do të ketë qoftë për ekonominë e Malit të Zi apo proceset e tjera integruese në vazhdim? Sigurisht, qeveria e ardhshme ne presim që të jetë një qeveri e cila do të ketë synime të qarta integrimit euroatlantike dhe nuk do të shkëputet nga ato. Sigurisht, përfaqësuesit shqiptar në parlamentin e ardhshëm do të jenë në këtë linjë dhe do të përkrahin vetëm këtë opsion. Çdo alternativë tjetër e cila orienton Malin e Zi drejt lindjes ose adresave tjera jo të qarta për të ardhmen tonë nuk janë të pranueshme. Kjo është e qartë, domethënë e deklaruar nga gjithë barçit e listave shqiptare që janë sot në garë. E qartë, zoti Nika, faleminderit shumë për komunikimin e drejtë për drejtë me Syri Televizion në Tiranë. Ju falenderoj juve si media, të cilët her pas here interesoheni edhe për fatin dhe situatën e shqiptarëve në Malin e Zi, e posaçërisht në këtë ditë shumë vendimtare siç është procesi zgjedhor. Ju falenderoj sinqerisht shumë. Faleminderit ju.